Rikthyer në studion e show programit Odeon dhe nën duartrokitjet e juaja unë përsëri ju ftoj t'i përcjellim Lora Tukulukat! Interesant dhe hiç s'paska punë sot. A tho, a hiç së smu kosha? Jo, shyqyr shi. Alo? Alo, qysh je? E, unë i pari ta kom thonë alo, më së më Qa bone? Alo dha? Mirë, qa bone ti? A ka farë dite së da, qysh po kalon a? Valloj, hiç jam dalë jashtë, veç pak në dritare. Ja bre, kështu po vesa ti? Valloj, ti pjëndin paska. Me diell, me diell. A, me kështu. Kështu, kështu po vesa, ka naj pacient, tani, thëna. Valloj, jo, diçka se di, pa, ka hup krejt, diçka që të të mush një fjalë krejt që është. A po, a? Po. A thu se të së smu kërkosh, a qa u bo? Smu e me emër zotit, smu e mërë, po s'kanë qare pa smu më Po thua? Po, me qare s'kanë. Ani, ani. Qa bone ti? Hyq, kur gjo, A ke bo sefte hala? Ja, sen, hala, e krejt s'ja kom bo. Valla, qa që vjen kam ja bo krejt që kam ja qelë sytë. Po thua? Ja, që po thom, po, e, e, sa që po. Hajt, hajt, sem të mushit të Hajt, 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 tu, hajt. Unë po thom i pari hajt, mos më thuj ti mue. Ani de hajt pra dhe unë i Po dyti. shkoj kërë më në ordinancë jam? Okej. Që hajt unë. Ka nisë edhe mu trajnu, ky pisi. O, doktor, a vlodhe? Jo, jo, urdhno, urdhno. A jeni mirë, a qysh jeni, apo keni puna, apo hani, apo pini, apo bleni, apo gatuni, a që po bane, që po vini? Si, a je mirë? A je mirë, a jeni lodhë? Ulu, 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 ulu. S'kom diplomu unë, hala mund të. Ulu, more, ulu. Hajde, fali, Ulu, a mujt? Ka dalë, a vlodhe? Si jeni? Mirë, dhe i Qysh po kaloni? Mirë, po, mirë, që shtë, si të na. Që mirë ju solli këtu, çka, çka dul, çka dul, për shka, si po ankon, ku po ankon, pse po ankon? Qysh po ankon, qa s'po ankon, thuj? E mër doktor, katër lufta i prita. Po. Pes me martes. Ha. Ti mas pari do të me thosh shyqyr zotit se koke gjallë mas pari. Ja po, ja me të vërtet shyqyr që koke gjallë dhe paske fat. Uha. Fat paske shumë. Fat, E mirë, fat, ku po fat them? qeshi. Kështu. Doktor, valla që një javë diçka, nashta bash një javë s'o ka. Po. Nashta u ka dhe dy javë. Ka po ma qet një javë. Nashta jo ka dhe dhe ditë. Apo? Nashta dhe pesë ditë po. Unë e pe di se që i javë, ata të shpis po më thënë që dy javë, po ma mira, shtinja lapsin, doktor. Shtinja vetë. Që që? Shtinja ti se ti je doktor. Jo, s'kam punë këtu. E mërkure. Po? E enjte. Po? E premte. Po? E shtune, Po. pe shtim edhe dillën e reprizën. Pe shtim. Pe shtim se ja. Një farë, një farë dhimbte, doktor. Një farë plogështie. Po? N'tjetën anë buka mu ka pre. Me thik. Tani, doktor, shokët e poshtë, ju më dek krejt. Kosh nështë. Kosh nështë edhe juve zoti, po, lash nështë edhe ju e këni pas diçka, po shyqyr zotit e ka lo trupin plot. E ka lo me dore, me kome, me hune, me veshe, me sy. Po më dhimet veshi shmajt, Se? se u konë Gjermani i shkreti kur mirë s'ka ni për ta. A, jo, a. Jo tipe. E, Doktor bre, dora shmajt po më dridhet kur po bi. A, po, a. Po, Aha. Mirë, a ta bëjmë një kontroll kështu? Ulu, ulu. pa ne tash ti të ti jo marrë ti e din ti graja. Po, mirë. Hajde. E, Merr frym, jo bash thellë, apo kështu, Si me tamin. si me tam, po. Hajde. Hajde. Po edhe herë, Kallxam kur duhet me lëshu se s'moj unë. merr frym, lëshoje. Merr frym, lëshoje. Shova. E kështu, si mas mendimit tim, dora po dridhet e majta, a? Po, po e majta. Kështu, nuk Ku ki po bi diçka- ma shumë, ku po flej. Pa, pa, nuk Pa. ki diçka, mendoj që ki një, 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 një lodhje kronike. Qy, qysh kronike? Po, lodhje... Unë e di se ka veç ftohje kronike, doktor. A, jo, ndëgjo, lodhje kronologjike, kronike është kronologjia që dhe lodhja çlodhja, stresi çstresi, puna çpuna, parja çparja, do thotë kjo është një kronologji në veti, thotë mi themi lodhje kronike. O doktor, mos e kam unë kronik në gur. Jo në mur, po qysh kronik në gur. E qysh unë e kom një edhe kronik të lojme, Mirë, tjetër a- kronik s'pas në një unë. Dëgjo, dëgjo. Fal. A, kisha preferu më shku te një doktor tjetër. Mos më levish me Po mua. më kanë livdu, kanë livdu ti doktor, tha na Është e shumë i vërtet- mirë, Është e ashtë. vërtet, është e vërtet. Bash po, pa që Me shku te një tjetër pak. A po din, e, ta marr mendimin edhe të atina Ani dhe doktor, këshiru. qysh thosh ti? Po, Qysh s'është se problem. ka ke doktor i mirë? Po. Ka ke zoti, zoti të rujt. Sa duhet pagesë? Dhe dhe 10 euro nëse ke, di se. Dhe të, po marr pensionin, pensionin e Gjermanisë e kam Süddeutsche Zeitung. Ha, Ke, që po, ke, doktor. Pa shkaj unë. A, E që hongra me pas di që ki pensionin e Gjermanisë, por zi shkam këhu. Alo? Alo, qura? Qa bona, u lodha, që ka lodha? A po ka naj atmosferë në spital shtetit? Ai mo në shtetit të kush bja Hej, nga se s'kam vend, nga. Ta çova një pacient po. me penzion Gjermanisë. Unë veç sa u bona gati po du me... Djemër, mos baj gore, mos baj gore, se penzion Gjermanisë ka edhe ngëm. Dora majtë p'i dridh, këu një thash ftofje kronika, pe din? Qashtu vazhdo ti edhe e përcjell, pe din ti? U kry, u kry. Hajt, qura, hajt. Ai paska penzionin, a? Ha, ha, qur, hajt. Okej, hajde. Hajt. Doktoresh, a je lodh, që shi ajde mirë, mos lëvit, mos lëvit, mos lëvit, po na rrëzollën. A je lodh, qëj doktori thanë tetë me orë të ti, s'dja je ti, a ku është? Une, une, vetë. Po më doket ti se koke si trafik urban. Qa është jam une? Urno, ulo. Ja, une, hajt. Po, po, urno. Ajni lodha. Që bac, urno. Doktoresh. Po, fal. Që një javë diçka, nashta edhe s'i ka një javë. Po. Dikush po më thët dy javë. Po. Dikush po më thët dhetë ditë. Po. Unë po them një javë. Ata të shpisë po thojnë dhetë ditë. Po. Ka dy javë s'po ma qet. Ama, unë për një javë jom ardh te ti. Po. Diqysh, doktoresh, ma mirë mi numru. Shtinja lapsin. Shtinja vetë. Që që, pasaj që shtini, ju do t'ja shtini kurs. Hajde, që, që, fol, hajde. E mërkure. Po. E ejte. Po. E premte. Po. E shtune. Po. E dile, pe shtime dhe reprizën këtu. Po. E kam një farë lodhje, doktoresh. Po. Një farë plogështie. Në anën tjetër dhe buka, ta prap m'u ka pre. Shi. Po. Po. Tanë që shoket e poshtë, doktoresh. Jom dek. Zoti ju lashtë na. Po s'ka të ju, zoti ju po të i rujtë, se dhe ju një poshtë diçka, po shyqyr zotit e ka lo trupin plot. Mami, mami, që më zë. E ka lo trupin plot me dure, me kome, me veshe, me hune, me sy. Po më dhimet veshi, s'maj se u konë Gjermani, kurrë s'ka një mirë për ta, po shka vje pi zotit welcome. Qa Ha, që që? Olo, a bon unë tash me të kontrollu? Po, me psa policia? Ja, ja. A, kështu, hajt. Kontrollu? Hajt edhe një herë kollo? Hajt edhe një herë? Dora po më dridhet, ma shumë ku po bi këse. Dora? Po, kejt që të ja ka dhonë. Që ajo dora e majta, E po? majta, se s'kem dy të majta. Drejtoje? Po. Drejtoje, mirë, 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 mirë. Mirë. Që të qështu një herë? Po. A për një në Bas. Ha. Po du me ta bo një analizë. Po e bojmë bre. Mbylli syt, mbylli syt. Do i me lumë shefa, ze? Jo, jo, jo. Mbylli syt ti, Po. unë e boj analizën. Baja. Mbylli syt. Sa je smut ti, a? Jo, jo, hajde. Kallzëm kur të bëhet. Hapi syt. Ha? Hapi, hapi, çeli syt. Këku. Mos u tot. Jo, po, jo, po, veç të më ka me të lufte. Bas. Urdhna. Ngom. Ti e, e ki një lodhje kronike. E tha njëm, njëm, më tha kronik. Po, tani, qa me bone? Ngom, për me konë ma të sigurt kështu. Ha? është një koleg i jemi, Po? si dil qëtu prej klinikës, Po? se unë jam të shtetit, Po? si dil qëtu prej neve, vazhdon te poshtë Te rrugës. poshtë Nehati me hongër gullash. E, ku e ka Nehati Po. nja dy hapa ma anej? Po. Qa aty e ka ai ordinancën? Ordinancën, a? Ka deri te ai, thuj, doktoresha te u thuj, më ka qu, Mirë, e shumë din ai doktoresh. çka. Sa, sa duhet doktoresh? Ja, ja, bas, nuk do të hecë, na jena të shtetit, na pa Shtetit? pare punon. Ja, Po. pesh nerva do me të dhonë. Zemra po më kushton. A, bas, zemra kushton, veç stendat janë më të lira. Hajt, kalo, që mi përshen që mojtë, të drejt e poshtë tani. Po, po, hajt, hajt. Shkon, shkon. E, ko, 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 ko. Alo, Alo, hej. kesh kja dhomë jetë ishtë që të qa bone? Që ti që e të bo? Valloj komën e kom, komën e djathtë kom i të majtën, që pëndroj Jau, gjile se plaqe. edhe më ka pi pe kur i ka fillu emisioni që shtyjem. Qa Ngom, bone ti? ngom. Po. Ta qova një plak që tash. Kon ma qove? Një plak. A, plakun, po. Po, është pacient. Po. Pju dredh ke dora, po kur gjë s'kesh u bo? Cilla dore, majta djathta? Njona që aty më doket e majta. Njona që- a, a, Po një ngom bre, ish pensionist i, i Gjermanisë, kish pare sa dush. A po fol ke shqip se pas kum kam me kam me qysh qitë për jo, toke. Qysh jo, A e tha më ortë une? direkt e ti i thash. Ai se kam ja lodh pensionerin në Gjermanisë, po të kallzoj. Eh, eh, që Kam në thirr gjerman, kam me thonë ku pile porët. Pasha që të zot. E mshil ma se s'kam batari. Hajt, hajt, hajt. Hajt ti, sonë shpijem të najt. Që mos më kesh? Doktor, a je lodha, që shia, je mira, që e keni mos për të pengoj. Jo, jo, dil qëtu, ty be jo, që ka më lodhë, që të Një doktoreshe trosh më qejtë ti. Ja, më shke, shini. O lodha i mirë, si Wallahi, shia? Ah, qysh o lodha? Bas, bas, po do kështë i drejtë si këto banesa Slovenia. Këto që janë. Model Slovenia Model, Invest, po. Pasha, a pulesh? Jo, valla, Ule, jo, më- jo, pasha Pasha, zotit, zoti, pasha emrin e pulesh. zotit sulna. Ule mos bën hajgare, ule mos bën hajgare, Faleminderit, po vise- pacienti është vise zot po për të neve. kushton zemra. A je mirë bac? Vallai, Qysh po kalon? deri Ja më diku. ka ke i forti. Pa i fort, i A? fort, i fort, kofsh për djalë. Qa pa kam bac? Doktor, që një javë diçka, Po. nështë si ka një javë. Nështë si ka qa po ty. Dikush po më thet dy javë. Kush po të thet, a E unë e mu dim. po ma qetë ka një javë. Ata që. Ata të shpis po thejnë që 10 ditë. Ata ta bëjnë rrafsh. Ha momin, mu një, që jo po ma qetë. Po. Po ma mirë, doktor, mja shti lapsin, shtilja lapsin. Vallai s'kam las, a bën jashtë telefonin. O, jo, bre, kështu bre, po tham, ju, Aha, ju me po, shkollën, po. shtilja lapsin. Po, hajt. Doktor, e kam një farë dhimte, një farë plakështije. Plakështi po. Në anën tjetër, buka raptap më ka pre. Tu ka pre raptap, a? Po. Nuk ka rrezik, më të pa ndërpre tap rap ka rrezik. Doktor, Po. shoket e poshtë, jo më dek. Mos u mërzit një vlla, ka shnosh. Zoti lashnash edhe Qa juve, me po? se edhe ju keni pas diçka. Po, e veten. Po, më Ku ku keni po me të shumë orë dhe me po? Atje në Ne, shuj mos u mërzit, s'kisha me po tash. Shuj se pas ke keni naj trupin alt. Ulu, ulu, ulu. Doktor, po shiqyr Zoti trupin plot e ka lon. Ndash dur, ndash kom, ndash dy hund i ka lon. Synin vesh, vesh i vogël po më dhimet i shmajti. Po, a? U konë Gjermani, ku s'ka një mirë për ta. E, qa me Edhe doktor, shka ma keqe se dora shmajt po më dridhet, ku po bi? Kanë sa bjen. Kanë tre 15. Po, Që ta rri po shumë kontroll, qoftë, ulu, ulu, E që kja hajë shallë e mbo marak, doktor. Jepe me stanin? Hajde. Stanin, veç pak kështu. Shikimin e ki mirë. Ha. Po, Ja, hape i- gojën veç pak. Edhe këtë milgusat te pitake, mitake, në me dy aty në dhe Ja, ki mirë. mitake, ja Qëte- mirë. Qëte të guën jashtë. Pra bre, pja që të guën të rrosësh në flok. Doktor, më thaj që të jashtë. Ha, po. Jo, mirë e kije. Ha. Jo, vëlla, dhe pigoj e mirë, gëmbac. Hajde, hajde. Qun kohë veç pak ta bëj një farë analize? Mshili syt? Pse po lumë shefe se? Po, po, pula kush e bëj vetë. Hajde. Mshili më syt, mos e Pa. më Mshili syt. Dorën e majt çon alt. Majtën e djatën. Djathtën. Masi po keqen. Kështu. Komën e majt qite një hap përpara. Ka po më shet kopa. Qe vodha e Rogovës, qili syt. Qe vodha e Rogovës, qe. Që kjo vodha e Rogovës? A peshe? Qe pa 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 pum pum dy herë. Po për çmajtën erdhën doktor. A për shmajtë ka Po, ardha? dhe për shmajtën e moshë. Ja mira. Gëmo, se pak nguca, po kë ke aq pedant. Nuk ka diçka rrezik, e ki një lodhje Që ta visi, kronike. visi siguram se nuk ka diçka rrezik. Jo, më se sigur- këto tjera ti te kalojmë. Gom, ki lodhje kronike, ai e Qe, vet që qe, ti nuk qe, je në punë, qe. tash je turnaj, tu ka Vakti bërë gjumit, rutinë, vakti gjumit, a? me ra. Po të qenë të një shok jami? Po. Po, të një farë fisi. Fisi. Po si dil shpishituhi? Po. Unë të mojt, bomit me hije në djathë, më nërë kthesh një bander, aty zakonisht rrini fëmijë vogël kanë për me hi Na, sa na. furra ngat. Po, ti veç kthesh aty ordinancat e fisi, shkon te fisi i thuhet ka quhet doktor Adnani. A pa vish pak mua shpjegu edhe qëto ma detalisht. Ha. Se çaj banderi se thot tash e kanë shti rrymën e për tokë, s'është ma. Gom, Hajde. net aty pak si çut Po. aty te banderi, apo den. Edhe veç kthehesh aty në ordinancë, Po, qa doktor te ka, fisi qa ka. Shko se mirë je. A më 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 tani, për këtë punë më tani hiç. Kishi banderi doktori. Sa do doktor? Po ti pash 20 euro 30. Hajt 20 mos je. E doktor. Faleminderit shumë. Ma Faleminderit. si gjinet smuja, mira. Po, po, më në Po, gjinet. e shë kur Po, gjo. s'ke smuti Po, hiç, ja po. së da nesër sa. Po, sa- Mas nesër i qesin. Hajt doktor mos tani, Hajt, jo bre mos ku, ku. tani. E, s'ka, e gjeta. Opa. Hajde. Ej. Kë dora po më dridhet. Ej, ja mora 30 euro. Sa? 30. E, po i poshtër i, unë e vish me 10, ti 30, Jo a? vallahi poshtër hiç, po po të kallzoj, pacient më tjetë kur post nuk kam. E tani qa bone? Kur që ta qova ty 70 vjet? E, bravo, bravo, se kam kredin, vllau jam Ej, të marrë edhe një 30. Gom, a pja japëm edhe në ran që shty? Ja, ball, ball, vish kredin, unë ta paguj ti mu, ball, ma ma shumë s'ka nevojë. Po, to ja mure ti në fillim. Vetën ja mora, ngula. Pa mas ma lik pre vetën e jetë doktor Ja, që ai ti. tash e di çka vaj me Stalin, hiç. 20 kap jam ose më shërbon. Po kuri, hajt, e faleminderit, hajt me Stalin. Hajt, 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 hajt. U e kum sheh pati. Që ka banderi, s'ka ka banderi. O, hajde. Doktora e lodh. O, hajde, a si era, a je mirë si Si, je. a je Çka mirë. ki fund? A mujta, o lodha. Ma, doktor, ma. Ka lodha. Ma, Hajde, doktor, ulu, se ulu. kam hallet e Ulu, mia, ma ulu, shumë poth. Ulu, Ej. ulu, ulu, Ha. ulu. Ha. Qysh je? Mirë, A je mirë? mirë. A po lodhesh? Mirë. Qysh pe kalon? Mirë. Mirë? Po. Ka dalë doktor. Më çon ata dy doktora që kesh atje. Shumë mirë kanë bërë, ata janë doktora të mrekullueshëm, ata janë fenomenal doktora. Shumë mirë kanë bërë. Mrekullueshëm. Te unë është e po. Doktor, po. ata mi kanë bërë analiza me sy mshel. Me sy mshel. E tamam i kom gjetë sytë ku pe shoh veten të ti Po, a, tash do t'i bëjmë analiza. A mo ta përsërit ato para një jave, Ja, s'ki nevojë, ja, ta di unë, ku Hajde, mirë se çata. Dëgjoj. Çil syt? Qyr me një pikë. A mo qyr ka ma këtë? Ja, ja, qyr me një pikë. A pe sheh atë pikë? Qëllë, një pikë? Jo, s'pe shoh. As unë nuk pe shoh, po parameno, a di që Ha, ha, po s'po muj as me paramenu se s'pe shoh. Të dhe ty dora po dridhet, a? Po. Dora po dridhet. Po, zemra po më çan. Atë, la, ta, atë shikoj nozën? Kur e kënër këtë kongë, e, po, më ishe? Ja, Ha, mirë. do me fshi losterin e çaki. Mirë, mirë. Mos u bë marak, mos u bë marak. Mos po merakos fare, Po, mos u merakos, po për më sigurinë më të madhe, aty me kon shumë i sigurt, po. që ti je mirë, shko edhe një herë te doktoresha në spital të shtetit. O doktor, Po. ajo po më sillni anej, knej, knej, anej dhe na sjell ta sa. Jo, koft larga e, jo mërë kur e bojnë atë punë, jo mërë, po na, a bedin, e, për mu siguru, që pacienti me të vërtetë e ka që këtë diagnozë, konsultohemi kështu, rreth e rrotull, rreth e rrotull, konsultohemi se ka kom dalë jashtë. E, Konsultohemi për me me kon më të sigurt, e? Po, mirë, Kështu që shumë. po të siguroj shka. Okej. Sa duhet, doktor, a duhet diçka? 30 euro, a din se ki se s'ë problem, çashtu e dim. E, Po ku mi marrë 20 euro? Ja, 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 moj pije i paracetamol. Po, Ne, ne. fal. Ne, ne. E ku shpej atje qa me thonë asaj? Që unë e thirrin telefon dhe më thanin ty, që unë e thirrin telefon dhe i kallzoj. I- i kallzoj, ja? Që ti thirrë më herë tash. Po. Ë, më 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 sukut. Ë, ë, Çile moj, çile, hajt, hajt. Çile moj, hey. Na Çile. ta s'punoj me qetë. Çile, Ah, bre. çile moj. Alo. E qur. O, Dëgjoj, që ta ta Profe. çeki pacientit 50, ë, po më lej 50 ë, 50 hopa i ka të këtë, po më lej 50 metra vjen edhe ta Po shkaj, i daktar. Po, Po po shkaj. vjen ai. Hajt. Pa shkaj unë. Ja, pe të Kështu shuve, ul, mi thon 50 euro ku ku për mu. U qy. Qa o po bre se ma shumë najta me ty në telefon se me gru? O, aman, aman, 60 euro dita, o, of. Po në ma qartë ta? Po, jaroni jam. Ha? Plus bakshish më la, unë 30 ja lyp, unë u bona i sinqert. Sinqerisht shumë i sinqert. Tregova sinqeritetin tim. Thash 30, pa i kish pas 50, tha s'kam me t'i kthy 20, tha moj, po tani 60. Plus kredia plus edhe A ja gjetë diagnozën tera a se naftë, s'ma prunë ndalin. edhe herë mue? qysh? S'ma prunë edhe herë? Ja be ballë se pa lidhje bre. Jo, la, si shkon pa lidhje E hiç, çova ja. te, e çova te kjo e trosha këtu në spital Apo, të shtetit. jo la si shkon pa lidhje hiç, po të kallzoj, ja kisha shti dhe dorën tjetër, unë vibrin mu ju dridh, e t'ja kisha kap na 2 euro për një minutë. Po të kallzoj, bre. Gom, unë të është edhe naj një që shty, naj viktim, që ma lahile? E, po po, po tjetër, po ti e din ma, kjo është ty. Policia! A folën me këtë? Kom, mos livriti! Alo? Kush livrit e pift? Shëni kom! Ka në orli mëre. Ktheu kënej. E, urno. A ti je të ditë me kënjë të fyll. Edhe ti je të A jeni ditë ndje që të një jeni të, doktor. jeni të bon vepër penale. Çfarë vepër penale? Qyre, zhynë, që një muj ditë jemi të t'ju vëzhgu, ndash shërbimet vendore, ndash ndërkombëtare, po vaj plok ishe ke. Aja nuk e i punën. Krejt ju ka zbulu sheni të bon. Nga ky moment jeni i arrestuar dur për vjet. E çfarë? Po e qur, po qur pa thash që 50 e, Sho, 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 sho. pe- 50 infuziona A kena di se je i arrestuar nga ky moment? Para esni, heq, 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 ti mos, heq, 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 heq. Doktor Adnan, doktor Adnan. O, shuj se be presat plak e të ma thënë në rojt, pasha që... Qa? Qash? Po të po dhe ty t'i ka dhonë 20 edhe ty 30, a? Shaj ka dho, shaj ka dho, qërë kom, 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 kom. Po 20 që dha pacientit që kem... Ha? Duhet për vjet. Veç- Nga ky moment edhe ti i arrestuar, po shkruaj një vepër penale. Qa këna bo A e dini? Jo mos dim sa na, na nuk shkru na vepra, o ti. A të rëmone? Mjek, doktorat të nderuar, për një dridhje dorës, mos na jani të poshtë për pjetë. Qit ma një paracetamol se vallahi mjen, men mu. Qyre. Na si Kosovë, doktorat i kem ma të mirë e ma të bukur, ma punëtor në botë. Po të na sistemi nuk funksionon, absolutisht ju. Na jem ma të mirë, po në është në qatë sistem e gjithë shka ka me shku në rregull. Para ec!